Një rezidencë feudale ku bën pjesë një kishë 700 vjeçare ka dalë në dritë rastësisht në fshatin Gjazuj në Njësinë Administrative Ungrej të Lezhës. Kanë qenë punëtorët që teksa punonin për zgjerimin e rrugës, kanë ndeshur me zbulimin që historianët thonë se i përket një objekti kulti të krishterë, të një vend banimi mesjetar karakteristik arbëresh. Ajo që shfarakon një vlerë të jashtëzakonshme është vetë qeramika, e cila ndihmon për të caktuar datimin relativ të këtij siti. Bëhet fjalë për gjetjen e qeramikës si në pjesën qendrore këtu, ku mendoj se është rezidenca familjes Gazullorëve, e cila ka funksionuar nga shekulli fund shekullit 13 deri në fillim shekullit 17 dhe mendoj se kjo mund të jetë kisha e Shën Ilisë. Banorët thonë se me këtë zbulim historia nxjerr në parë rrënjët e krishterimit të hershëm në zonë. Gjatë gërmimeve që bëm për me hap këtë rrugë këtu, kemi ndesh në dëmure. Si mas thanive të vjetra, kemi pit plesht vjetër, na kanë thënë se quhet një kish e Shën Ilisë në kodë gjazëve. Dhe në ashtin e kuriozitetit të pastrojmë të rregullojmë pak. Pak metra nga zbulimi rezidencës feudale, ndodhet dhe kroi Shën Ilisë, një burim që ende sot, njësoj si 700 vjet më parë, përdoret nga banorët e zonës. Historianë dhe arkeologë apelojnë që punimet për rrugën të ndalen.